Ligjet e ngecura në kuven që kanë të bëjnë me administratën publike, mardënjët e punës dhe të tjerë, që janë në kompetenës të resorit përkatës, janë arsua që revoltojë Ministrin e Shqoqërisë Informatike dhe Administratës, Azir Aliu. A i ka hedhur poshë pohimet, pretendimet se do të jebë dëreqe. Aliu në vizoi mëtej se të gjitha ligjet kanë qenë të harmonizuara me bashkimin evropian dhe me flamur evropian, dërsa janë miratuar në qeveri dhe më pas kanë ngecur në parlamentare. Ministri Aliu tha se nëse do dorëhiqej ai këtë do ta bëj para partisë dhe më pas do të jep të dorëhiqje para kryeministrit. Të si ligjet janë bllokuar dhe nuk ka asnjë sqarim. Dëgjoni, nëse ligjet lidhen me emrin Azir Aliu, unë këto ligje personalisht punuam shumë dhe i kemi shumë të rëndësishme për shtetin, jo për për, për azira liu. Nuk, nuk janë ligje të lidhura as me individ, as me, nuk i bëj për shtëpin të me këte punë, pra po jam i, i gatshëm, sot tani të jabë dorheqe nëse dikush më thot që ligjet do të kaloj nëse ti nuk do t'jesh minister. Për ndryshe nuk do t'u aja pat kënatësi, as një partije politike të jabë dorheqe për përshkak se ato duan të jema për po mos të jemë këtu. Nga nga tjetër, unë kam obligim si minister, përveç që kam obligim e ndaj qytetarve që, që kemi obligim dhe paguemi, që të bajmë organogrami dhe, dhe strukturën e administratës ashtu si që ka bashkimi evropian, gjithashtu jam i obliguar edhe kam obligim edhe ndaj partis që më ka, më ka kandiduar për tje minister në, në këte resort, pra nëse do t'jabë dorheqe, do t'jabë, do t'prezentoj për para partis, uh, po që se dorheqja pranojt, pas taj do të ta deponojnë në, në qeveri. Para ditë e sot, Krye Ministri Dimitar Kovacevski ta se nuk ka nevoj që asë njëri nga ministrat të deponoj dorheqja.